Mes sa që duket, po, ka një mbështetje, por mendoj që mbështetja është e pa situash evitueshmen për momentin, sepse nuk është një mbështetje, mendoj, situash super e sinqert, sepse Basha ka patur lëvizje, lëkundje dhe nuk ka qenë konsistent në lëvizjet e tij përsa i përket interesit amerikan apo mënyrës se si ai është sjellur gjatë paktën 3 viteve të fundit ku ai vendosi të lë mandatet. Ishte një vendim që ishte kundër mendimit apo dëshirës së amerikanëve dhe po ashtu dhe bojkotimin e zgjedhjeve që po ashtu tregoi që kjo ishte një lëvizje që nuk mbështeteshe nga ambasada amerikane apo nga Departamenti i Shtetit. Mm-hmm. Pra të dyja këto e dëmtuan goxha zotin Basha dhe ai është në ndjeni për këtë gjëra dhe e di fare mirë që ka patur edhe ndëshkime për sa i përket këtyre dy vendimeve në mënyrën se si ambasada amerikane në Shqipëri është sjellur me të, pra është qasur me të në 3 vitet e fundit. Por fakti që sot është si puna ta marrin paralelisht me faktin që edhe ambasada amerikane për te fakti që është zhgënjur nga mënyra se si po shkojnë gjërat brenda PD-s, duhet të ketë një zgjidhje dhe duhet të ecim përpara. Kjo është një çështje e brendshme e Partisë Demokratike, duhet të zgjidhet dhe unë mendoj fort që momentin që del në pa. Jo, është kaq e brendshme, zonja Dari, sepse amerikanët po ulen këm kryq në selinë e Partisë Demokratike dhe madje janë ata që po mbajnë Bashën këm. Në momentin që ata nuk janë, Berisha shkon aty e sfidon Bashën dhe duket në mënyrë të qartë se Berisha mund ta kontrolloj shumë më shpejt se ç'mendoi Partia Demokratike në rast se nuk janë amerikanët në mes. E shikoni këtë si pra Shtetet Bashkuara të Amerikës si garanci për të mbajtur Lulzim Bashën në kryet PD-s apo deri tani jemi në pozitat që duke parë nesër kush do të tregoj më shumë forcë, ai do mbështetet nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Mendoj që Shtetet Bashkuara të Amerikës po luajnë një rol pozitiv për sa i përket faktit që ato po mundohen të mbrojnë opozitën në Shqipëri.